Dhe shumë tjerë mendojnë që ashtu inati është. Inati? A, për inati, ka kësipi aeroplanit. Shqiptoria? Po dhe pa kësip, pa parashut. Si ka thonë dikush zguzon me kësye, dhe ata tjertë s'kan kësy pa parashut, këj pa parashut u mytë të në. Përshëndetje ndërru. Përshëndetje, përshëndetje. Si e si po kalon? Mirë falemirë, po ju mirë jeni. Mirë falemirët, jemi prej emisioni 05, pyetja që kam zgjedhë sëtë. Cili është vesi më i keq i shqiptarëve si pas te e gjithmonë? Si pas me e, edhe shumë tjerë mendojnë që ashtu inati është. Inati? A, për inati, ka kësipi aeroplanit. Shqiptoria? Po dhe pa kësip, pa parashut. Si ka thonë dikush zguzon me kësye, dhe ata tjertë s'kan kësy pa parashut, këj pa parashut u mytë të në. Do me thonë, e vesh me thonë, unë e guzëj. Unë e guzëj, inatin e ka, për inatin. Inatin. Apo më të regon, pse kemi këtë loj inatin? Që edhe me dëmtu vetën jemi në gjendje, do me thonë, vetëm për me thonë të ju unë e guzëj. Po, e mund bjen keq, po ndoshta është pak genetike. Genetike? Po, thame, dhe ndoshta është se inati du të në pas arsye, kur vjen inati. Jo, vesh me të ardhë ashtu, më falë. Du të me të ardhë inati ashtu, nuk është mire, me të ardhë inati ashtu. Mirë, po, ndoshta është pak genetike. Edhe, bile, edhe mos mi njohja është pak genetike të na. Unë të pyta për popullin tonë. Po nëse ta shëkthejm personale, cilë është vesi jëtë mëjke, se gjithë kemi vese. Po, shqip, unë për të kallë, si vesi imi mëjke që nuk muj me i kuptu njerëzit, që nuk kanë vete minjoje. Edhe ata unë jëmë... Mos minjoz? Unë jëmë shumë njerëz, jëmë gjendje me... Me gjithë se mendoj se kam mirë, po që ata njerëz i urej, që ajë vesimi është, që si janë minjoz. A, tentën të me ndryshu për shambull të njerëzit, me ndiku të këta, me thonë, duhet jenë një minjoz për këtë arsye? Po, unë e ju kom thonë që do, që nëse je minjoz, ti nuk do të të mi bo shpi ati na, ja, mi ble veturja. Po, s'pa ku falim njerës, ja me respektu. Për shumë, unë kom punu në shëndetësi një 24 vjetë, për shumë. 24 vite? Vëqë 24, po. Dy moshë atë uatë. E vërtit, fix. S'pa ku me thonë falim njerës, nuk hupë kur gjo me ata. Unë, të manej, kur të pash një tridë, që është të gabu, diçka në shprejë thatash, është mirë me atë rekë vrejtjen që gabim je të thanë, gabim je të banë. E ki obligim si maj vjetër me thanë ty ma të vjerit, përshë unë frikë një pat një vdekin aty në lagjët tonë, e për pjesë një një thash, kush ka vdekë të më panë? Një plakë ka ka të ikë. Shpreje shumë jo adekvate, me që me thanë një zoj, një nanë, një grue, a i thanë një plakë. A dhe të pengoj kjo, që shë reaguve ti? Unë i thash kesh parasysh, thash që i shprej shumë keq. Kur më mos u shprej kështu? Mi shka me pa tekst, më shëtari ti, jo bashiri. Kur thash më stuja shtu ma, thash, ka vdek një nan, a e sigurisht e nan e dikuj, motër e dikuj, gru e dikuj, jo me dhe një plak, që shë është? E në në qëmus është e? Kërkoj folje më ndej? Kërkoj folje, tha, va. Ndjev keq ardhje për këta? Ndjev, tha, nuk kom pas qëllim të keq, tha, po ashtu më kar fjallat. U tërhek. E pa menduar mirë. E pa menduar mirë dhe u tërhek. Ok, rajullin, ndërru më fajnë diri shumë, knaci që ndojt e ko për ne. Ja, jutëm, gjithat mirë. Respekt.